إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا خير نبي أرسله أما بعد Allahu Azza wa Jalla falenderojmë prej ti falë dhe ndihmë kërkojmë. Salavatet dhe selamet i adërgojmë Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij të ndershme, shokëve të tij fisnik dhe gjithë pasuesve të rrugës së tij deri në ditën e gjykimit. Falenderojmë dhe madhërojmë Allahu Azza wa Jalla për mirësitë dhe begatitë e mëdha, në veçanti për mirësinë dhe begatinë e Islamit dhe imanit që na bëjnë dobi në çastin dhe momentin ku s'ka dobi nga malli as nga evladi. Të ndërruar pranishëm, me kërkesë të shumë qytetarëve, musliman dhe jo musliman, me kërkesë të institucioneve tona, me kërkesë të shoferave të shumët, që një kohë më thuan, o hoqë, a ka be mundësi me na tregunë, se në këtë islam, këtë fej, a kone i nasihat për komunikacionin? A kone i ders në i nasihat që du të me na tregu atë veturën tonë si du të e mbajmë? Si du të parkohemi, si du të lëvizim, qarkullojmë në për rrugë? A kone i regun këtë punë dhe islami, a kone i ullëzim, apo du të mikshir ligjet laike si janë e ta ma mu mundu sa të mundemi? Ju kam thonë gjithve dhe juve ju thamë se Islami është fe që përfshin gjitha segmentet e jetës tonë, madje fe që ka uzime edhe për komunikacionin tonë. Do të më thot dikush, o hoq, njerëzit vetëm ligji i regulon, vetëm dënimi i regulon. Thamë jo, nuk është ashtu. Se po argumentoj me 100 argumente të gjalla e të vërteta, se shoferat më të qetë janë zvicrant në Zvicër, por më të rezikshme të jashtë a Zvicës janë pikërish shoferat zvicrant, sa atje kanë frikë nga kamerat, e kur s'kan frikën e Allahut, do janë më shoferat që më së shpejti i gram vetura me statistika botërora. Të si dole për Zvicës bëjnë si të në qartë, se s'kanë frigën e Zotit. Kur na të edukojmë të kemi frigën Allahut Azza wa Jalla, ka s'ka kamer, ka s'ka polic, a e din se Allah e mbi këqyrat, dhe është më i kujdesshëm, dhe është më i vëmendshëm. Andaj, thotë Allahu Azza wa Jalla, wala tulku bi aydikum ila tahluka, o ju besimtarë. Shëndetin tuaj, jetën tuaj, mos e rizikoni. E ki haram me riziku jetën tënde, shëndetin tënd. Dhe Allahu mbi shtat ka qita ka ndalu një gjë tillë. Dhe ta ka obligu që këtë trup, këtë shëndet që i ki emanet, të rrush emanetin, sepse kim e dhonë llogari para Allahut Azza wa Jalla, për emanetin që Allahu ta ka dhonë. Trupin tënd, shëndetin tënd. Allahu të ka dhonë emanet edhe atë madhë veturën tonë dhe që të përkujdesesh për te. So është madhë dhe çdo sjellje e pa hishme ndaj mallit tonë, ndaj veturës tonë dhe është masraf dhe është përgjegjësi para Allahut Azza wa Jalla, sepse ajo është vlerë dhe është pasuri dhe mirësi që Allahu të ka dhonë ty, e shumë njeri e lakmon atë e ti atë e shpërpil dhe sjellë si mazi dhe si ma keqë ndaj saj. Andaj thotë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, la darara wala dirar. Dy llafe që janë nga llafet gjithë përfshirëse të Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, në Islam nuk ka dëme, nuk ka as dëmtim, nuk ki të drejtë me dëmtu dikën direkt e as në formë indirekte. Ky hadith i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ta bën me dije se dikush do të më thotë, po,
Ishte caktimi Zotit, une nuk isha shumë shpejt, por frenat, jo, ki përgjithësi para Allahut që si ki regulu frenat me kohë. Ki përgjithësi para Allahut që si ki regulu dritat me kohë. E ke marrë qafë edhe dikan tjetër me ty. Isha një ditë në një kontrolim teknik. Edhe kur më panë ato se hoxha, kishtë ardhë aty pranare dhe përbëjmë më betë, a unë se disë është pranare. A e rriti kishtë ardhë, disi për okolla me më tregu se ti hoxhë mirë që ki ardhë, a më mosu më gushta, se na këtu jemi strikt dhe nuk e lishem asë kënd me njofësi. E duke bisedu, a i kala kala po ma thot këtë, vallaj, thash, une e kam mendimin dhe gjithë një thamë, një veturë cila s'ka frena dhe s'ka drita dhe nuk është teknikisht e rregullume, është haram që të del në komunikacion, sepse ajo është sikur një kafshë në qartë e cila lirohet në rrugë, s'ka kontroll askush mbi të dhe ajo mbyt dikant. Ajo veturë është pa kontroll dhe mbyt dhe merr në qartë dikant. Po dash Allah bet koftë. Po ti kanë kishëkon musliman. Ti që të e tregon se e musliman me këtë veprim, ti s'dush me majtë ders, por përgjëtësia jo të është që veturat që s'janë të regullume teknikisht mos me i liru dhe mos me o aleju që të qarkullojnë komunikacion. E diku që të më thotë, po mire, o, qka ndodhe, më kthej prape dhe mu. Dhe shumë mu boqefi që më kthej prape. Në kështu du të me qenë, o vlezër. Po e përmendi këtë me inkuraju policin. Me inkuraju kontrolime teknike. Me inkuraju babën, me vedisu babën, që veturën mos të jonë, që të lëvis nga shtëpia e ti nëse nuk është teknikisht e regullume, se edhe nëse s'ka polic, ta di se Rabbul Aleminit konë bikqyrien tënde. Se dini jonë në ndalon dhe në e bën haram me bo dam me qëllim, direkt apo indirekt, se kështu ti direkt s'ki qef me bon desh apo me imshun dhe një njënit, por sikur si ke regullu frenat e veturës, si ki regullu drita që ti të regosh dikuj pas teje në mbromje se ka vetur, a i djene dhe ta mshon, ti ki përgjithsi para Allahut. Dhe obligim fetar dhe njerëzorës që ti edhe veturën tënde dhe veturën ati të regullosh. Jo dalë sheshmen dhe të thush ti prej mbra pa ma mshove, ti ki përgjithsi. Jo ti ki përgjithsi se s'ki drita. Ama ligjo që leti ligjin, po të regojmë si është regulli. Se ti e bo shkaktar që s'ki drita, a i që është shkaktar për diçka, a i mban përgjithsin. Dhe këtu thamë dhe flasë kundra ligjit që është të na evident, fatkecisht që e kam bo në këtë formë, sepse në regullat tila du të kontrolot se vetura që ka qenë për para, ka qenë teknikisht e regullume. Se dikush dhe të hoqë, a e bo polici komunikacionit? Jo. Unë jam udhëhecër shpirtënor, se çdo 3-4 ditë po na ndodhë nga një ndeshje dhe që dy herë po na shkelën dy nona tona këtu në afërsi xhamisë. Po, vlezër, se vetura donë më dalë të këzebra, të këmpësorë së ndalë që s'ka frena e shokme, po du të na me vrapurme dhe me ngajtë. As drita s'ka më hije, as frena s'ka më hije, e të mos plasme se shoferi s'është për askund. Që patent shoferi në ka blej me pare. E që baba i thot me babën t'i graj, që ka du i shban, unë jam këto, mëse ki gajle. Në unë përdu këtë babë me vetë disu, e disa e ri është dhe e mund të gabon, dhe e ka qef të gronë shpet dhe adrenalina e kërkon, ama baba dhe në gjithë së bashku du të embojmë këtë element në kontrol. Andaj thotë Allah o Zotë, wala temshi fil ardi maraha, dhe mos hecë mbi tokë, i që roditën dhe me mendje malësi, inne kelen të khrika lë arda, velen të bluga lë gjibele të tula, qka flitoran? Qka bosh me ndjemas? Thotë Allah Azogel, se thotë ti as tokën s'mundësh me qa, e as s'mundësh me mri mansin e kodrave. Qka po bosh me ndjemas ma atë veturën tënde? Qka po shqetson një dënjo ma atë veturën tënde? Shkon edhe apshkyna o spugin, gjithë dhejre se lën dënjon me flejtë. Shkon dhe vëndon sistem që hasret njeri u me kalu dhe me të kalu rreth kombe tua të trishton më atë zhurmë të madhe nuk e di se e durojnë brenda.
dhe vetura ime, jo ki përgjithësi para Allahut, se kjo është mendjemallsi. Esenca është që njeriu të hecë me edukat dhe me qetësi, dhe në hecin e ti askujt mos t'i bën dëm. Andaj zot Allahu xhën, çka po bësh mendjemall? Ti as tokën s'mundesh me ça, e as mallsinë e kodrave se ke arrit. Veturën tënde mendon se ku me dit kush je ti, hip në katën e 10 shifte veten edhe veturën tënde se as gjë nuk keni. Llogaritë çka je ti para Zotit. As një mickoj nuk je. Dhe kjo mendjemallsi neve në arriti, edhe në arriti mendën dhe në aboni zarar dhe në aboni dam dhe shkaktoj gjakderit dhe fesat mes njerëzve. Në të ndërruar vëzër, gjithë kemi përgjithsi që këtyre regullave të komunikacionit që janë të vëndume në shërbim të njerëzve dhe ndobin e tyre t'ju përmbahemi. Mes kësaj rrugës janë dy ura në të djatë dhe në të majtë. Kur do që dalë prej gjamis, bura dhe gra e kësin urën, e kësin rrugën. Ajo rrugë e shpejt është. Dhe me do logja me folë, thënë edhe ki stara ven pa u përzi. Ajo është damë o shëpë. Mu nuk do të më shkel ajo ajo veturë, se unë në shkel ka ura. Edhe atë që shko në ande ka ura. Ko me shkel atë që del ka kjo rrugë dhe sa shkelje dhe sa ndesh e kemi këtu, me pasoja fatale, që këtë jopë në vdish një nënë e jona. U shkel me veturë, që është majkeqja, shoferi djalliri, dikush ta mirë a banën e burgosën, jo kur gjo, nuk është ajo. Majkeqja është ajt djalliri, si ka me tu gjithë jetën e ti, ma atë fakt, ma atë fotografi, që kam byt njeri. Mu hajo, hajmë dhimët. Se burgi do kaloje, dënimi do të kaloje, që se do të kaloje? Po më dhimet a i ri, a i djalosh, që a ma atë shpejtësi, ka shkel një gru dhe si do tjetoje, gjithë jetin e ti. Po edhe ajo nonë e jonë, që ka lip me kalu në një vend ku s'ka zebra, ku është rrugë e shpejt? Edhe gjemati të një gjemon më sfarë se do preket ajo familje, do preket kjo familje. Jo një ma shumë i prekt, që një djali jonë, ka me tu gjithë jetin e ti me trauma dhe një njën e jonë u bo për rahmet. Se pikërish ato që folin, pikërish ative jemi duke vaposherin. Janë 4-5-10, 15, që gjithë dukun karabiber kanë qëtë mund përzi, edhe në api ative du të murujt, mos fol për këtë pun, se që ato folin. Gjithë njëtë, që ato janë të njëti, gjithë ere. Ati për ata fole, mira fole, keq ati si mshelet goja. Vezë gjërë mi gjenemit va mshilë gojën disa gjive gjive dhe fitne gjive. Si ju mshilët goja atin bas një herë. E na mos me këshilu, mos me thonë, o vlezër, haram os ban me kalu ati. Haram os ju thamë me plët përgjëtësi. Se Allah të ka thonë, mos e riziko shëndetin tënë dhe jetën tënde. Si kur që është rizik, dyko gjëtote, po që ishë bëgjë haram, po na pse kina thonë se është haram me pitë drogë. Se ta rizikon shëndetin dhe jetën. Edhe kalimi i rrugëve në vendet të rizikshme, ku rizikot jetë ajote me shëriat është haram. Dhe s'ket drejtë se men qafë edhe dikën tjetër. O dhe zërë Shqipëni që ka thotë Muhamedi s.a.s. Wa idha arrastum fajtanibu but tariq. Wa idha arrastum fajtanibu but tariq. Hadithë është në sahihun Imam Muslimit, e transmeton e Buhurera radhiallahu anhu, hadithë është i saktë. Thot Muhamedi s.a.s. në hadithin e gjatë që tregon rrugë kur dalmi si musjell, pasi që tregon si musjell me kafshën me cilën udhtojmë, dhe thot në fund të hadithit, edhe kur të ndalni me pushu, fejtani but-tariq, largohu pi udhës, kur të ndalësh me pushu, këtu s'ka pas vetur që ka shku 200-300 km në orë, me deve. Dhe ty edhe me devën, kur të ndalësh me pushu, liroj e udhën, hik pi udhës. Hik pi udhës. Mervesh kupto, hik pi udhës. Udhëzim profetik, pi udhës hik. Shtinën kri, o Allah, o musliman, hik pi udhës. Thot se ati kanë me kalu, bakti tjera, kafsh tjera. Muzvaze udhën kafshve. Regull komunikacioni. Dolmi prej gjamis, kolonu ka bo 200 metre, dy veta janë nërë, njënin vetur, njënin kome dhe bëjnë mabet.
Edhe sa shkurt se s'n mirën vesh, hoxho, kishë më keq ashta. Hajde pak edhe ti, kishë po hezme marrët kafë largomu se mu do më mshti kët filma. 100 vetura kolona e mbo pastej ti të kamet me ndrejsh dunjon thash, baj gjetësh edhe me feme hoxhallok do me ndrejsh. Po ik morë se marrë më pa dikush të ton me raba. Allah me bakti, pejgamberi sa më na ka mësuar edhe me bakti ma e van kur ti më nudh mos mund dal, ajo me vetur. Që një shkup e blokon. Dhe një dënjohës i banë zarar dhe dam. O vlezër, këtë janë uzime tona, fetare. Kjo fejë jonë sistematizon jetën tonë. Që askush atje mbrapa mos me të malku. Para disa ditëve pyta për një motor. Me qëllim pyta do shta me ditë. Se para dy vitësh ishta jurë që ati në rrugë. Edhe një motor pite ma vrovë ka dhike qëtu të kompësort u këtheke apetë. Pasha një Allah, nuk kishte njëri që si mbyllë të veshtë. Abe disa herë, abe i thashaj, njëpni dikush këtë djallë, funi more, more që ka të bëhë kështo. Vecë të tema vrovka, këtu të kom sortë, tali të bako këto. Atje këto, atje këto, atje këto. Edhe para disa kohë, pyta thashaj, abe qaj motori, se më te po, ata thej qafën me gjithë motor. A miro kështu një me një të thona? Pse? Pse dikush e ka malku? Që të e vletë të tonja më përgjithsion, du të mirujt, mos të malkoj dikush, se kur të malkoj dikush, duaja i bot, ka budh, e ka nejmë, që themi na, kur të të boj dikush nëmë, ka me të zonë nëma e dikujt. Hu, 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 kime thi kryën dikont. Kontrolloni, hopezër. Dhe këto e në lëzime tona fetare. Kjo feje jonë është të lëzim në gjitha sferat e tona në nënë, nuk kemi këtu veç me mësu si mu falë. Por jemi me ju mësu edhe si me pa manifestu islamin ton dhe kulturën ton edhe në komunikacion të mamile, kur dikush të të shofë me veturën ton dhe të të valla, halal e kofë ki musliman të kaka. Pse kur i gran veturës se vetë, i gran me shpecin e duhur, shfridzon ato shenjat, djasën të majtë papari kina ato shenjat. Nuk parkohet ku banë e ku nuk banë, nuk e zënë rrugën, nuk i trishton njerëzit të fishklu ati e këtu, e tu piskat, e tu beladis, e tu isha në për rrug, pse a e kështu, pse ki kështu, kjo nuk është terbije dhe edukat islame. Nuk në kohi e ovlezër. Dhe na du të me manifestu islamin tonë edhe në praktik, jo vetëm në gjami. Na mashallah në gjamiat plot, gjamatin matë mire kemi, tanat mirat i kemi, po subhanallah në komunikacion zotin mëse qofë dikuj të apresh pak udhën, vallaj, billaj, rezili dhe bërbat bosh me te. Pse fije sabri nuk ka? Pse fije kulture nuk ka si t'hipe në atë vetur? Disa vlezër, praktikojni këtë kur t'hipnim vetura, disa thuni, a u dhe billaj, imi në shejtan rajin, i thash dikujt një vlave, ti kur hipnë vetur, me ty bashkipe dhe një shejtan, ti nuk i e qaj njeri që je, në vetur je ta ma mine, shejtan e gjingës bile. Kështu njeri si ma mirë, si t'hipe në vetur, volonin ta mare, edhe a i shetoni trapik të në qovë, bon, një shetani gjimës bashkë. Thuj, thashe, u dhu bilajmë shtana gjimë, se kjo mare nuk ka hije, haram është, këtë që duke e bo që shetëson vetë vetën, familjen dhe një dunjo. O vëzër, vëllohi bilaj, këto kur për i flasme, e kemi detyrë fetare me i folë, që me kuptu se na këtë se kemi veç kulturë vetëm leqë, e kemi edhe fe, e kemi edhe islam, e kemi edhe dukat fetare dhe me këto, afrojme të kallahu azogjel, kur parko është mirë, ta di se ki se vapë. Si kur që ki se vapë, kur e ngrejnë një letër për rrugë, letër, që këtë letër, me ronë rrugë, me nërgu për rrugës, ki se vapë. E jo më veturën tonë dhe më smelon rrugë, me lonë onësh, ki se vapë. Kur parko është mirë, keshë i bindur se Allah të ashkru se vapë. Kur i gramë veturës tonë dhe teknikisht të regullume, kishë problem të zotit. Si kur që ka është problem, a i cilë e këshirë devën e vetë, i e uj, i e pat, i e ketë, ka është problem. Edhe ti për veturën tonë dhe për kujtik, kur për kujdesesh, dhe e mban teknikisht të regullume, kishë problem të zotit. E para që i ke respektu malën dhe mirësin e zotit, që ta ka dhonë e manet, dhe e dyta që për kujdesesh, për sigurin tonë dhe të familjes tonë dhe për sigurin e njerëzve tjerë. Edhe kur i përmbash regullave në komunikacion, do vëllonë në cilë harmoni në komunikacion dhe njerëzit janë marat për ti, edhe për këtë kishë problem. Ibadet është. A i kuptoni ibadet është. Sikur që është ibadet me majtë Ramazan, me dhënë sadaka mu falë,
është ibadet që ti të kesh tërbije dhe edukat në rrugën tënde me veturën tënde. Të vetëdijsohemi dhe të jemi më të kujdesshëm dhe më të vëmendshëm. Unë e di se me një ders s'ka me ndru shkupin. Unë jam i vetëdijshëm. Ty tham atëve që kanë më thonë a me badjava e ka kë. Sa pet ato të thënë badjava e ka. Unë e di, ama e di dhe një gjë, se një pjesë e madhe e njerëzve janë të mirë. Dhe janë zemërbut dhe pranojnë këshillën, andaj edhe marr guximin që të këshillojnë. Zoti ju dha çdo të mirë. Allah ju ruajt nga çdo e keqe, nga çdo zhend dhe nga çdo bela. Zoti ju harujt pasurinë, mallin, evladin, veturat, shëndetin dhe ju dha gjitha të mira të dunjos dhe ahiret dhe u ashtoft të njëjtat. Walhamdulillahi rabbil alamin. Elhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Të ndërruar xhamati, ka një kohë që s'kemi shtruar hasrën e xhamisë së Sarajevit për nevojat mujore që i ka kjo xhami. Në daljet e xhamisë mundoni që të ndëroni shtëpinë Allahut azhajal, shtëpinë e Zotit. Ta dishni gjithë se kur jep ke dhon për shtëpinë e Zotit dhe shpërblimet shpresoj të Zoti i madh që ai më ta kthej ka se kujton. Mos harroni se sot është ditë e xhumës dhe sot shumë sevap me dërgues salavate dhe selamet me Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Me salavatet dhe selamat më të njohura, Allahumme salli ala sejidina Muhammed o ala ali Muhammed e kema sallajt ala Ibrahime o ala ali Ibrahime fil alamina, inneke hamidun mejid. O barik ala Muhammedin o ala ali Muhammed kema barakta ala Ibrahime o ala ali Ibrahime fil alamina, inneke hamidun mejid. Allahumme erinel haqqa haqqa varzukne tiba'a wa erinel batila batila varzukne qtinaba. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقم الصلاة.